Mund të themi që po. Po. Trener, kush hyn në Superligë? Vendi i parë, i dytë. Po është vështirë, janë këto skuadra që tash mos të parenditja e tabelës, deri këto dhe me thonë tregon cila skuadrë ka qenë ma e sukseshme, nëse Vushtrria dhe Feronikli kanë arrit me rujt dy pozitat e para dhe me pa ato probleme që i thash one, me bo më stabilizu nga kjo pjesë, tash ti do t'jenë skuadra hala ma të rrezikshme. Liria gjithashtu një ekip me shumë tradit, që nga njerë thëmë edhe pi mungojnë këto Superligës, ekipet që kanë tradit ma shumë, por gjithsesi Liga e parë kur nuk ka qenë më e fort. Do me thonë, unë edhe kom pas edhe oferta prej Ligës parë, po thësha me shku, me rëdzu Vushtrrinë, kom shumë shoka të mjedhnohen. Liri mjedhnohen. Feronikël mjedhnohen, thash ma mirë po rri. Ma ej, Bravo trener, bravo mirë. Ej, ma mirë thash po rri. Se, me të thënë ekipi që shku ti, Ja, shkry puna, a? Pa i përzim pak aty, përzim pak ujnat aty, përzim, po nuk kam, po që e shijoj, edhe i kom përcjell. E shijoj shumë ligën e parë dhe i kom përcjell. Unë jam fanatik i futbollit Kosovës. Unë i zgjedhi lojtarët, i zgjedhi ndeshjet e huja, i shoh rrallë. Unë e shoh veç futbollin e Kosovës, e përcjell edhe ligën e.